Adriatik Lalla heqdor nga gjykimi I shkurtuar dhe kërkon nisjen e gjyqit nga fillimi ish prokurori I përgjithshëm akuzohet për fshehje pasurie. Ministra e Shëndetësisë Gerta Manastirliu pohon për Vizion Plus se vaksina kineze është efektive javën tjetër vjen një tjetër sasi nga Pfizer. Dënohet me 35 vjet burgi zhgardisti që vrau gruan 2 vjet më parë në Tiranë shkak I krimit të rënd brenda familjes u bë xhelozia. Rama siron ftesën për bashën bashkëpunim, por jo bashkëqeverisje, ndërkohë lideri demokrat firmos marrëveshjen e radhës me fasonët. Kosova vendos të lehtësoj masa ditën e hënë, nxënësit kthehen në shkolla, hapen edhe baret e restorantet si dhe qendra tregtare. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku për këtë edicion informativ të drekës në televizionin kombëtar Vizion Plus. Ish prokurori I përgjithshëm Adriatik Lalla u paraqit për herë të parë sot në gjykatën e posaçme antikorrupsion. Ai akuzohet për fshehje të pasurisë, ndërsa prokuroria kërkoi dënimin e tij me 2 vjet burg. Ndërkohë Lalla mund të përfitojë uljen e jetë të tretës së dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar. Gjyqi kundër Adriatik Lallës do të rihapet nga e para. Sipas gjykatës së posaçme antikorrupsion, është revokuar gjykimi I shkurtuar me kërkesë të vet ish kryeprokurorit Lalla, ku pritet që të fillojë gjykimi I zakonshëm. Në seancën e sotme, ku I pranishëm për herë të parë ishte vet Adriatik Lalla, ka kërkuar që të hiqet procedura e gjykimit të shkurtuar. Pas seancës, ish kreu I organit qendror të hetimit u shpreh se do të ndjek rrugën ligjore deri në fund. Besoj se do të gjykatën të dalim njoftimin për katës, se çfarë ndodhi sa. Përshëndet prezent për ta ndikur vetë seancën. Faleminderit. Automatikisht me këtë vendim që u pranua nga togat e zeza, bie edhe pretenca dhënë nga prokuroria e posaçme, ku kërkoi 2 vite burg për Lallën, si dhe përjashtim me 5 vite nga funksionet publike. Kjo është hera parë që Lalla përballet personalisht me drejtsinë. Më herët përmes avokatit të tij mbrojtës ka kërkuar përjashtimin e trupit gjykuese. Dosja kundër Adriatik Lallës u dërgua për veprën penale të fshehjes së pasurisë, ndërkohë pritet që akuza të formulojë nga e para pretencën. Ministri I Shëndetësisë Gerta Manastirliu hodhi poshtë zërat që ngren dyshime mbi vaksinën kineze. Në një intervistë për Vizion Plus, ajo thotë se ky produkt është efektiv dhe nuk ka sjell probleme. Në një kohë kur ka shumë debate në lidhje me efektivitetin e vaksinës kineze Sinovac dhe efektet anësore që mund të shkaktojë injeksioni, autoritetet sigurojnë për vlerat e saj. Në një intervistë për Vizion Plus, ministri I Shëndetësisë Gerta Manastirliu tha se deri më tani nuk ka patur të dhëna për problematika të shfaqura. Ne kemi një grup ekspertësh I cili jo vetëm për vaksinën CoronaVac, të Sinovac, por edhe për të gjithë llojet e vaksinave që janë në vend, qofshin ato të Pfizerit, qofshin vaksina e vaksina e AstraZeneca-s dhe ajo Sputnik 5, grupi I ekspertëve vlerëson efektet anësore dhe nuk janë konstatuar efekte anësore të cilat kanë shkaktuar problematika, por sigurisht ky është një proces në vijimësi e sipër. Kemi vijuar me mbi 10.000 vaksinime në ditë, janë mbi 300.000 vaksinime të kryera deri më sot. Javën që vjen, sipas ministres, do të vijë një sasi tjetër e vaksinës Pfizer. Pritet javës tjetër të kemi sërish doza të Pfizerit që priten të brinë në vend, po ashtu AstraZeneca pritet të vijë këtë fundjavë 90.000 doza vaksina, pritet të vijë sërish një pjesë tjetër e lëvrimit të kontratës pra të CoronaVac, të Sinovac. Edhe pse situata në strukturat COVID është e qëndrueshme, ministri asiguroi se protokollet e mjekimit ndryshojnë ashtu si në vendet e tjera të Europës që trajtimi të jetë sa më efikas. Protokollet ndryshojnë në mënyrë periodike, përfshihen pra këtu të gjitha ato të dhëna dhe evidenca shkencore të cilët vijnë nga institucionet ndërkombëtare, nga struktura dhe shoqatat e ndryshme të mjekëve, të cilët në rifreskojnë protokollet dhe këto protokolle sigurisht rifreskohen qoftë për sa I përket spitalit, për edhe rifreskim të protokollit ambulator, pra të trajtimit ambulator në banesë. Manastirliu u shpreh se ajo vetë nuk është vaksinuar ende, ndërsa pret uljen e fashës moshore që të marrë injeksionin. Gjykata e Tiranës dënoi me 35 vite burg ish gardistin Alket Arapa I akuzuar për vrasje në familje.
Rreth 2 vite më parë ai ekzekutoi në banesën e tij bashkëshorte Nevelina Seferaj. Ngjarja e rëndë ndodhi mëngjesin e 12 shkurtit të vitit 2019 në Allias, ku Arapa qelloi me armën e shërbimit 36 vjeçaren. Shkak i krimit të rënd besohet se ishte xhelozia. Policia shkoi menjëherë në vend ngjarje duke bërë të mundur arrestimin në flagrancë të ish-gardistit i cili nuk bëri rezistencë. Lirohet efektivi i policisë David Medani që plagosi 3 persona, mes të cilëve 2 kolegët e tij ditën e martë në Mamurras. Gjykata e Kurbinit dhe masën detyrim paraqitje për policin duke mos marrë parasysh akuzat e ngritura nga prokuroria. Po ashtu, e njëta masë u dha dhe për 2 të arrestuarit e tjerë, Gjon Fufin dhe Rudolf Fufin, të cilët u përfshin në konflikt. Ndërkohë është lënë në burg Nikol Fufi, personi që u përplas fizikisht me efektivin David Medani. Masa e sigurisë 36 vjeçarit ju komunikua në spital. Sherri që përfundoi në përdorimin e armës erdhi pas një kontrolli që uniformat blu kryenin në lokalin e fisit Fufi për aktivitet të paligjshëm në fushën e lojrave të fatit. Kryeministri Edi Rama ka sqaruar se ftesa për Lulzim Bashën nuk nënkupton bashkëqeverisje, por krijimin e një klime të re politike pas 25 prillit. Kreu i Partisë Socialiste ka konsideruar votën për opozitën kthimin në vitin 1997. Me argumentin se ftesa për bashkëpunim me Lulzim Bashën është keqkuptuar si një ftesë për bashkëqeverisje, kryeministri Edi Rama sqaroi se Partia Socialiste nuk do të krijojë koalicion me asnjë parti pasi fitoria është e sigurt. Firja për të bashkuar nuk është një firje për bërë qeveri bashkë, si që bëri Saliu qeveri me këtë ligën nga halli, kur s'kishte votat, apo si që ka ndodhur bashkimi i partive për interesat e tyre e tjerë. Ne s'kemi nevojë. Dhe asë nuk do të jemi në nevojën që të kërkojmë vota, apo të kërkojmë të tjerë, sepse ne në 25 prill do të marim shumicën absolute. Dora e bashkëpunimit me Lulzim Bashën, tha Edi Rama, është për krijimin e një klime më të mirë politike, ku çdo e re dhe i ri që kërkon të angazhohet të mos përballet me politikën e Baltës. Çfarë do të bëjmë më shumë? Edi Rama, çfarë do bëjmë më shumë? Partia Socialiste, çfarë do bëjmë më shumë politika për ne? Për shpinë tonë, duan mundim, duan punë, po si do bëhen gjitha këto me këtë politikë që është mina me sahat që plas gjatë gjithë rrugës, ndërkohë që ne duam të ecim përpara. E pra firja për të bashkuar, vedia ime se bashkimi dhe tejkalimi i kësaj politike është një domosdoshmëri. Si në çdo takim elektoral, edhe në këtë me gratë e Tiranës, është gjithnjë një qytetar që thërret Ramaik dhe që kryeministrit i jep shkas për të folur për Partinë Demokratike. Është koncerti në vitin 1936 që vazhdon, jam po ta, Partia Demokratike, sot. Natyrisht, ka më shumë makina në dispozicion, ka më shumë burin në dispozicion, por është ajo makina e ati agaj të rënd nga vakti, që me çdo kusht donte të prishte koncertin dhe që i dukej pianoja si gogol. Me pretendimin se vota për opozitën është për ta kthyer Shqipërinë në vitin 1997, kryet socialisti tha se Rapush Xhaferi 2021-shit është Lulzim Basha me premtimet e tij. Shumë njerëz thonë le Rapushin, Rapushi, jo, Rapushi është prapë mes nesh në një formë tjetër. Rapushi sot ka trajtën e Lulzim Bashës. Është natyrisht më i qeshur se Rapushi, është natyrisht më i vështirë për të marrë vesh se kush është në fakt se za Rapushi, por është Rapushi i rikthyer në një formë tjetër për t'i bërë kësaj shoqërie të njëjtin test. Marrëveshjen e radhës Lulzim Basha e firmosi me fasonët. Ai premtoi se taksa e shesht 9%, ulja e çmimit të karburantit dhe kontributeve shoqërore do të zhvillojë më tej këtë sektor. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka firmosur një marrëveshje me fasonët, duke u angazhuar për të mbështetur këtë sektor nëse fiton 25 prill. Pjesë e marrëveshjes janë pikat e programit të Partisë Demokratike që lidhen me vizionin e të djathtës për taksa më të ulta.
taksa 6-9%, kontributet 18%, heqja taksës rama 240 lek mbi karburantin. Janë pjesë e paketës që do të prek gjithë ekonominë shqiptare, në veçanti ju. Por nuk do të mjaftohemi me këtë. Marrveshja parashikon qartë instrumentat që bashk I kemi negociuar dhe që do të targetojnë, do të shënjestrojnë ndryshimin për këtë industri dhe për punonjësit tuaj. Vizioni PD-s është që duke ulur barën fiskale, biznesi të ushtojë vendet e punës. Kursimet që do të vinë nga këto, garancitë që do të jepen, edhe përmes fondeve të garancisë, edhe përmes mbështetjes eksportit, vëmendja që do t'ju kushtojnë, investimet që do të paguar me taksat tuaja për të ndihmuar infrastrukturën dhe logjistikën tuaj, do të sjellin rrethpar rritjen e fitimeve, të përfitimeve të industrisë dhe pastaj ndarjen e tyre në mënyrë që ky trekëndësh të funksionojë siç duhet. Ju të punoni të çliruar nga ankthi, nga makthi përditshëm dhe nga barra shtesë e taksave dhe çmimeve të rritura, ne t'ju ndihmojmë në të gjitha aspektet. Ju të përfitoni, punonjësit tuaj përfitojnë. Përveç vendeve të reja të punës, Basha ka biseduar me fasonët edhe për rritjen e pagës minimale. Dhe ju e dini që prej 2 vjetësh ne kemi shpallur që në vitin e parë paga minimale do të jetë 300 euro dhe në vitin e 4 qeverisjes tonë 400 euro. Pa rritur pagat nuk mund të avancojmë. Për të luftuar krizën ekonomike, për të rritur konsumin, nuk mund të avancojmë, është një nga elementet bazë të konvergjencës për të shkuar drejt bashkimit evropian. Sipas Bashës, nëse biznesi ndihmohet nga shteti, rritja e pagës minimale është e mundshme brenda 4 viteve. Presidenti Meta bëri sërish një apel nga Vlora për zgjedhjet e 25 prillit. Ai u kërkoi të rinjve që të mos I nështrohen presioneve, por të votojnë masivisht, duke ndëshkuar ata që bëjnë sikur luftojnë korrupsionin. Ilir Meta ka udhëtuar sërish drejt Vlorës, e para për të nderuar 5 heronj të luftës antifashiste nacional çlirimtare dhe e dyta për t'i dërguar një mesazh qytetarëve të Vlorës, e duke sulmuar Ramën e Gjiknurin. Ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës që të votojnë për kandidatet dhe për kandidatët që luftojnë më shumë korrupsionin dhe jo që bëjnë gjasme si për luftojnë. Sepse korrupsioni, kapja shtetit, kapja institucioneve, qëndrore, apo edhe vendore, si që shtu me banditin e importuar nga Siri, që ka ardhur vetëm për të bërë presione dhe për të keq përdorur administratën për blerje votash. Ky është problemi kryesor pse largohen të rinjtë e tjerë nga Vlora. Se zëri I tyre nuk dëgjohet, se meritokracia nuk ekziston. Prandaj të mbështesin gjithë kandidatet dhe kandidatët, të cilët denoncojnë korrupsionin dhe japin në shpresë se do kemi një Vlorë më të drejtë, do kemi një Shqipëri më të mirë. E në fund kreu I shtetit e mbylli me një përshëndetje. Fala gurus. Vlora vlonjatve. Kryebashkiaku Erion Veliaj kërkoi votat për mandatin e tretë në mënyrë që sipas tij asgjë të mos mbetet në mes. Veliaj përmendi sigurimin e vaksinave, rindërtimin dhe reformën në drejtësi. Shqipëria do të ecë përpara për të përfunduar reformat e ndërmarra. Kryebashkiaku I Tiranës Erion Veliaj tha se me Ramën në krye do të mbyllet çdo projekt. Do ta lëmë rindërtimin mes karabina apo do ta çojmë deri në fund? Do ta lëmë reformën drejtësinë mes me gjysmat e gjyqtarëve të prokurorëve që të infektohet prapë sistemi apo do ta çojmë deri në fund. Propozimi ynë do ta çojmë deri në fund me Partinë Socialiste dhe me Edi Ramën miq. Veliaj theksoi se fal procesit të vaksinimit mosha e tretë do të gëzohet sërish pranverës dhe fal konferencës së donatorëve po vijon procesi I rindërtimit. 300.000 vaksina kemi kaluar dhe 300.000 gjyshër dhe gjyshe sot mund të dalin nga shtëpia, të takojnë nipa, të takojnë mbesa, fitojnë lirinë, të takojnë shoqërinë e tyre, të kenë mundësi të shijojnë pranverën që ka ardhur në Tiranë. Ne jemi familje, jo se kemi lidhje gjaku. Po ne jemi familje se me Edi Ramën kemi një parim si funksionojmë. Të gjithë për një dhe një për të gjithë. Kryetari I Bashkisë Veliaj një herë është një ndër drejtuesit e qarkut Tiranë, I bëri këto deklarata gjatë një bashkëbisedimi me banorët e njësisë shtatë. Fletët e votimit për 6 qarqe tashmë janë printuar dhe janë gati për të shpërndarë. Kreu I KQZ-s Celi Bashi njoftoi se procesi po vijon edhe me ndarjen e materialeve të tjera zgjedhore.
Komisioni Shtetërori i Zgjedhjeve Ilirian Celibashi ka njoftuar se këtë të premte mbërrin fletët e votimit për 6 qarqe të vendit. Celibashi shkruan në rrjetet sociale se kompania slovene Cetis ka përfunduar printimin dhe paketimin e fletëve të votimit për Vlorën, Korçën, Gjirokastrën, Elbasanin, Fierin dhe Beratin. Ka përfunduar printimi dhe paketimi i fletëve të votimit për qarqet Vlorë, Korçë, Berat, Gjirokastër, Elbasan dhe Fier dhe mbërrinë në Shqipëri brenda ditës së sotme. Fletët e votimit po printohen nga kompania slovene Cetis. Në ditët në vijim pritet që në vend të vijnë edhe fletët e votimit për 6 qarqet e tjera. Në total janë rreth 3.5 milion fletë votimi që kompania slovene do të printoj, dërges kjo që para pak ditësh shkaktoi shqetësim në radhët e kompanisë pasi në një letër dërguar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e cilësonte të pamjaftueshme kohën 10 ditore. Shqetësimi i kompanisë slovene erdhi pas vonesave të shkaktuara me spalve politike lidhur me modelin e fletës së votimit. Ndërkohë, nga ana tjetër, KQZ ka nisur shpërndarjen e materialeve zgjedhore. Në Lezhë mbërritën këtë të premte materialet zgjedhore për 2 KZAZ numër 12 dhe 13, të cilet kanë filluar të montohen nga ana e teknikëve. Kosova vendos të lehtësoj masa duke rikthyer nxënësit në shkolla, por të hënën do të hapen edhe baret, restorantet dhe qendrat tregtare. Nga dita e hënë, të gjithë nxënësit e arsimit para universitar në Kosovë do të kthehen në bankat e shkollës. Ministra e Arsimit, Arbërian Agavci, bëri të ditur lajmin përmes një postimi në rrjetin social Facebook, duke shtuar se rikthimi do të bëhet në përputhje me rekomandimet për ruajtjen e distancës dhe higjienës. Ndërkohë, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ka njoftuar se do të hapen edhe restorantet si dhe qendra tregtare. Por sektori i hotelerisë dhe turizmit e konsideron të padrejt vendimin për të mos lejuar ende zhvillimin e dasmave dhe kërkon nga qeveria që të lejojnë të paktën 200 persona në sallë. Nesër është e lejume 10 metër katror, 4 klientë, në çfarë do restorani, në çfarë do sallë, në çfarë do e mbyllën apo e hapën, pse mos lejohet edhe 10 metër katror, 4 klientë edhe në sallat e dasmave. I vetëm sektor që është anashkaluar këtë rast janë sallat e dasmave, të cilat po hyjnë në ditën e 500 e nuk kanë hapur fare derë. Derën e tham çfarë derë. Nuk ka sensor, nuk ka korrek. Tash. Po do hapën tonë gjithë. Po do të vënë tonë gjithë. Në takimin me pronarët e restoranteve pati edhe akuza për standarde të dyfishta nga qeveria. Mbyllja fundit edhe më pa drejtë. Në mbyllin edhe këtu, ndërsa kufiri me Shqipërinë e den hapur, kanë shku afër 30.000 persona që kanë shku atje. E dim që edhe në Shqipëri ka raste, po zotrit nuk e kanë bo ato plan hitë, sepse prej atyre 30.000 personave, inshallah jo, po një 3-4.000 ashta kanë marrë virusin. Prej 3 javësh tashmë, në Kosovë ka nisur vaksinimi popullsisë me 24.000 doza të siguruara nga kompania anglo-suedeze AstraZeneca përmes programit COVAX. Tirana do të përballet me Kuksin në një ndeshje që mund të jetë vendimtare në garën për titullin kampion. Partizani nga ana e tij do të sfidohet nga Kastrioti, ndërsa Skënderbeu do të presë Teutën. Kur duhen dhe 9 javë nga fundi i kampionatit, Superliga është bërë më interesante se kur. Fati i titullit është ende i pasaktuar, kur në garë janë 5 skuadra. Kështu që përballjet në fazën e 4 dhe të fundit të kampionatit do të përcaktojnë shumë. I këtij mendimi është dhe tekniku Orges Shej, i cili në prag të sfidës ndaj Kuksit, tha se ndjemt janë të motivuar maksimalisht. Në psikologjinë time, unë mendoj që skuadra do të futet në fushë me idenë që unë jam më i miri. Jam më i miri, por duke dhënë maksimumin. Pra, duhet të futet në fushë me kokën poshtë për të dalë me kokën lartë. Skuadra ka në gjirin e vetë shumë lojtarë cilësorë. Kemi fanelin që është një fanel shumë e rëndë, jemi kampionat fuqi, edhe si tje do të vazhdojmë të kemi këtë sjedhje. Nga ana tjetër, trajneri Mirel Ljosa tha se verilindorët kurseci nuk futen për barazim në fush, por gjithmonë për fitore. Asnjëherë nuk futen fush për të barazu një neshje. Unë nuk besoj se ka fanela në futbol. Në futbol duhet të jesh në gjendje të interpretosh në deshjet ashtu si që duhet. Qoftë me Tiranën, qoftë
skuadrat e tjera. Ndërkohë Partizani sfidon Kastriotin, një duel që për trajnerin e kuq Ilirdaja ka një vështirësi të madhe. Neve na del për detyrë që mos ta ulim fare dozën e motivimit sepse në disa përballje me disa ekipe të pozicionuara edhe më poshtë se Kastrioti kemi pasur probleme, kështu që nuk mendojmë që kemi një ndeshje të lehtë, përtej ndoshta mendojmë që kemi një ndeshje shumë të vështirë me Kastriotin sepse edhe ato kërkojnë të marrin pikë dhe të sigurojnë atë mesin e artë që në përfundim të kampionatit. Në ndeshjet e tjera, Vllaznia u dëton në fjerë, ndërsa dy sfidat e programuara për të dielën janë Skënderbeu Teuta dhe Laçi Byles. Të nderuar zonja dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të drekës në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar. Mirupafshim.